Artezia është diçka e veçantë, që thojnë anaj vjen era non. Zakonisht adin nona përgjon shumë me tezet, dhe ju thëm tezeve kështu të digerek, jeni do me thonë pasqyria dhe krenaria dhe ju du shumë. Edhe pse si jo kam juve dyjav, vetëm njona në kamit në Mitrovicë. Dhuratat janë veçanta gjithmonë. Një prej tyre është një singjir që e mujtë dhe dhe veçantë. Prej tezës që më ka vdekë. Po. Edhe dhe të ka ka jo është një dhuratat ma të qmushme për ty. Sigurisht. Shubujem si je. A i mirë. Fajmë diri. Jemi vrej emisionin 05. Okay. E kam një pytje. A më nëshme më tregu, a jemi më i lidhur me halat apo me tezë? Une me ndoj kështët. Janë dy sene që lidhëm bashkë. Njana me tjetërën, mirë po tezja, është diçka veçantë. Që thoi nana i vjen era non. Për këtë arsye ti edhe po e zgjedh tezën më shumë. Sigurisht, sigurisht. Ai smoj mi dojt dyja, se ti dyja të kanë një dashni të veçantë, mirë po tezja ka një jamë ndryshe. Është manga të zemrës, mujna me thonë. Pasi që jemi në këtë tema, amon është një mesaj për tezën edhe për hollat nuk pile mon është. Unë s'kam mirë se emisionin 05. Mujnë me thonë kështët. Zakonisht adin nona përgjon shumë me tezet dhe ju thëm tezeve kështët digerek. Jeni do me thonë pasqyria dhe krenaria dhe ju du shumë. Edhe pse si jo kam juve dyjav, vetëm njona në kamit në Mitrovicë. Falënderit. Po du me të pytë edhe për shembullt, për shoh se i donë goxha shumë tezet. Ndo një dhurat që ju ke bërë tezeve? Janë qumë ta, mirë po s'kisha që po qatë mi cekë në kamerë. Po dhurat ke morë ndo njërë pej tezeve? Ta shumë të këtejmë, në anë djetër. Dhuratat janë veçanta gjithë mundë. Një prej të më është një singjirë që e mujtë dhe të veçantë. Prej tezës që më ka vdekë. Ka vdekë? Po. Edhe dhe të kata jo është një ndër dhuratat ma të qmushme për ty? Sigurisht. Okej, ndërru. Kek nasi që u taku, më fajnë dire shumë. Kalov që mirë, të më tonë. Përshëndetje, si e ai mirë? Mirë. Jemi për emisionin 05 e kam një pyetje. So me ndonë se duhet jetë poga minimale në Kosovë? Veç në olje, mos t'ja vështirë, sojmë kamermone. Valla, s'vi shumë për këto në. Ka i? Jam në Francës. Francë. So është një pagesë minimale në Francë? 1.200. 1.200. A i e ndjeni për në Kosovë, so është poga minimale? 200. A me ndonë se një qytetor në Francë mund t'jetoj mirë me pagë minimale? Po. Po, qka punon ti? Ame... S'du pa shumë me thonë se... Tregano? Ja, s'mu i qita. Pse s'mon? Ja. Ok, në regullë. Falëndire shumë, kalëm mirë. Dita e mirë.